2 vjet e gjysmë pas miratimit të kushtetutës së re që i hapi rrugë reformimit të sistemit të drejtësisë, 339 gjykatës nga e gjithë Shqipëria votuan të mërkurën gjashtantarët e Këshillit të Lartë Gjyqësor, institucioni i cili pritet të shmangë ndikimin e politikës mbi njerëzit e drejtësisë. Asambleja e përgjithshme e gjyqtarëve u thirrë sipas ligjit nga kryetari i gjykatës së lartë Gjezeri Zaganjori. Për 6 vende për institucionin që konsiderohet si qeveria e gjyqësorit, garonin 10 kandidatët që kaluan me sukses testin e vettingut. Procesi që konsiderohet si moment kyç për zbatimin e reformës në drejtësi u ndoq me interes të lartë nga ndërkombëtarët, e ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Leila Mozi Suan u kujtoi gjyqtarëve se kanë duar të ardhmen e Shqipërisë. The new High Judicial Council will bring transparency. Këshilli i Lartë Gjyqësor i ri do të sjellë transparencë dhe llogaridhënie, por më e rëndësishme do t'ju ndihmojë të rifitoni besimin e publikut. Ju duhet ta përqafoni këtë mundësi. Mund të largoheni nga kjo sallë si një gjykatës që ka marrë vendimin për ta ndryshuar të ardhmen e Shqipërisë. Në orë që pasuan, procesi votimit vijoi normalisht. Gjykatësit shprehen vullnetin e tyre me votë për emra që do t'i përfaqësojnë në këshill. Medipici nga gjykata e lartë, Brikena Ukpera nga apeli i Florës dhe Marcela Shehu nga gjykata e Kurbinit u shpallën automatikisht fitues, përderisa nuk kishin kandidat në garë. Në përballjen mes kandidatëve nga apelet e Tiranës triumfoi Ilir Toska, i cili la pas me vota kandidaten Ertina Kosova. E fortë u zhvillua gara mes 4 gjykatësve të kryeqytetit. Dritan Hallunaj mori numrin më të lartë të votave, ndërsa Astrid Faqolli dhe Brunilda Kadi u ndanë me një diferencë të vogël në numër, ku fituese doli kjo e fundit. Më pak e votuara ishte Manjola Gjaxho. Gjatë numërimit të votave për këta kandidat nuk munguan as reagimet. Njëri nga gjyqtarët kontestoi vendimin e komisionit për një votë që u vlerësua e pavlefshme. Në qoftë se në 2 fletit është votuar për të 2 emra, një lloj, s'ka pse të jetë e pavlefshme, se s'ka kuptim kjo. Në qoftë se ka kondicion në emra, është atëre po, jo. Nuk është në subjektivizmin e komisionit, është në objektivitetin e ligjit. Komisioni më fal që po e marr fjalën. Komisioni mban për njësi se fjalën e vërtetë. Vazhdo, vazhdo, se nuk është ky moment për të ndërhyrë. Po nuk është momenti për secili që pretendon pavlefshmërinë, duhet i drejtohet gjykatës administrative të apelit. 6 antarë gjyqtarë duhet ju bashkangjiten 5 antarëve jo gjyqtarë të zgjedhur më herët nga parlamenti. Brenda 3 ditësh, këshilli i përbërë nga 11 antarë mblidhet për të zgjedhur kryetarin dhe zëvendës kryetarin. Pas këtij momenti, këshilli vendos përfatet e gjyqësorit. Megjithatë, në kushtet aktuale të sistemit të drejtësisë, institucioni ndodhet përpara sfidës për të zgjidhur kolapsin. Detyrat thelbësore që pritet të përmbush së shpejti Këshilli i Lartë Gjyqësor janë emërimi i anëtarëve të gjykatës speciale, si dhe propozimi që i bën presidentit për kandidatët për anëtarë të gjykatës së lartë për vendet e mbetura vakant. Ndërkohë, gjatë martës, edhe komuniteti i prokurorëve zgjodhi 6 emra që do t'i përfaqësojnë në Këshillin e Lartë të Prokurorisë.